Fillimi i muajit mars në qytetin bregdetar ka nisur një herësh me fushatën mbarë kombëtare Krijo Oksigjenin Tënd. Në këtë kuadër, prefektura e Durrësit në bashkëpunim me drejtorinë e përgjithshme të Kurudhës dhe OSHE-n mbollën 100 fidan të rinj. Sipas prefektit të qarkut Roland Nasto, kjo është një nismë e cila ka si qëllim sensibilizimin e qytetarëve për të gjelbëruar mjediset pranë zonave të tyre të banimit dhe për këtë arsye duhet të vazhdojë. Është një pamje jashtëzakonisht e mirë do të bëhet kur të krijohet një masiv i mirë me pemë. Sot kjo punë është tepër e lavdërueshme për të gjithë ne, sepse çdo pemë që bën është një oksigjen për të gjithë ne. Ky bashkëpunim midis autoriteteve vendore dhe shoqatave ambientaliste ka përfshirë edhe nxënësit e të rinj, të cilët janë kthyer në protagonistë të këtij aktiviteti. Mbjellja e pishave është bërë në plazhin e Karpenit dhe mbi kalimin e plepave.